Albin Kurti fitoi bindshëm brenda Kosovës, për një test tjetër i vështirë mund të jetë edhe jashtë saj. Mandati që i dha populli në zgjedhje me mbi 51% të votave vjen pas një periudhe marrëdhëniesh të tensionuara me aleatët perëndimor, deri në atë pikë sa vetë partneriteti strategjik nisej të lëkundej. Tensionet u ushqyen nga një sër veprimesh të qeverisë së kaluar të Kurtit, nga vendosja e kryetarëve shqiptarë në komunat me shumicë serbe në veri deri te mbyllja e shumicës së institucioneve serbe, të cilat u cilësuan nga bashkësia ndërkombëtare si të njëanshme, të pakoordinuara dhe problematike për komunitetin serb. Në kulmin e krizës më 2023-shin, atkohë sekretari amerikan i shtetit Antony Blinken i dënoi ashpër veprimet e tilla, për të cilat tha se ishin kundër këshillave të Shteteve të Bashkuara të Amerikës dhe partnerëve europian të Kosovës. Ai po ashtu paralajmëroi pasoja për marrëdhëniet dypalëshe mes Kosovës dhe SBA-s, dhe pasojat nuk vonuan. Vetëm pak ditë më vonë, Kosova u përjashtua nga stërvitjet ushtarake Defender Europe 2023, një koqire të cilave ishte vetë, për Kurtin, tani në retrospektiv, ja ka vletur bara qëran, pasi strukturat paralele të Serbisë janë eliminuar dhe shteti ka shtrirë rendin dhe ligjin. Ne jemi miq përkundër kritikave, ne nuk jemi miq të vërtet nëse nuk arrijmë ta normalizojmë kritikën për njëri tjetrin, tha Kurti për televizionin Kanal 10 në Prishtinë dhjetorin e kaluar, por në kontrast me deklaratat e tij për normalizimin e kritikave mes miqve, SBA-ja vitin e kaluar i shoqëroi mos pajtimet e saj edhe me pezullimin e dialogut strategjik me Kosovën, një mekanizëm i krijuar për thellimin e marrëdhënieve dypalëshe. Qëndrimin e tillë të Washingtonit e forcoi në dhjetor edhe takimi i Komitetit për Politikë të Jashtme të Domës së Përfaqësuesve, në të cilin Kurti u përshkrua si pengesë në avancimin e proceseve në Kosovë. Megjithatë, perceptimi duket krejt ndryshe, me mbi 51% të votave në zgjedhjet e 28 dhjetorit, lëvizja vetëvendosje synon ta rikthej Kurti në krye të qeverisë dhe t'i krijojë sa më shpejt institucionet e reja, një hap që duket se do të testojë edhe durimin edhe qasjen e partnerëve ndërkombëtar. Kur u pyet nga Radio Europa e Lirë për mënyrën se si Shtetet e Bashkuara planifikojnë të bashkëpunojnë me qeverinë e ardhshme, ambasada amerikane në Prishtinë theksoi gatishmërinë për forcimin e marrëdhënieve, por paralelisht specifikoi se kjo do të kërkojë edhe përmbushjen e disa kushteve. Në fund të vitit të kaluar, SBA-ja miratoi aktin për autorizimin e mbrojtjes kombëtare, duke theksuar mes të tjerash nevojën që Kosova dhe Serbia të normalizojnë marrëdhëniet, që nga viti 2011, dy vendet kanë zhvilluar negociata dhe kanë arritur disa marrëveshje, për shumica e tyre nuk është zbatuar. Që nga shtatori vitit 2023 nuk ka pasur as ndonjë takim të nivelit të lartë, sepse Serbia nuk e ka dorëzuar të dyshuarin për sulmin në Banjsk Milan Radojčić, hap ky që Kurti e ka kërkuar pa ndërprerje si nga Beogradi ashtu edhe nga partnerët ndërkombëtar. Këtë javë, Kosovën e vizitoi dërguari i posaçëm i BE-s për dialogun Kosovë-Serbi, Peter Sorensen, i cili e përshëndeti procesin zgjedhor. Vizita u zhvillua në kohën kur Kosova pritet të dalë nga masa ndëshkuese të BE-s, të vendosura për më shumë se 2 vjet për shkak të veprimeve të konsideruara të njëanshme nga Prishtina. Sorensen rikujtoi se vazhdimi i dialogut në nivel të lartë me Serbinë mbetet kyç. Pas takimit me Sorensen, Kurti deklaroi se Kosova është e gatshme për dialog konstruktiv dhe normalizim të marrëdhënieve me Serbinë, por përsëriti kushtet e tij, dorëzimin e Milan Radojčić dhe tërheqjen e letrës së vitit 2023, me të cilin Serbia shprehu rezerva ndaj marrëveshjes për normalizim me Kosovën dhe aneksit të zbatimit të saj. Duke u përgjigjur Radio Europa e Lirë për mënyrën se si planifikojnë të angazhohen me qeverinë e re të Kosovës, edhe zyra e BE-s në Kosovë dhe ambasada gjermane theksuan rëndësinë e vazhdimit të dialogut me Serbinë dhe shprehën mbështetje për të. Ndërkohë, vendet e tjera të Quintit, Franca, Mbretëria e Bashkuar dhe Italia nuk ju përgjigjën pyetjes. Mandati i fortë, vlerësohen disa analistë, ja forcon Kurtit pozitën edhe përballë BE-s dhe SBA-s. Florian Bieber, drejtori i Qendrës për Studimet e Europës Juglindore, thotë se kjo jep atij hapësirë politike për të vazhduar kursin aktual, edhe kur nënkupton vendime jo popullore dhe qëndrime më të ashpra në dialogun me Serbinë. Liza Homel, drejtoresha e Qendrës për Europë në Këshillin Atlantik, e përmbledh ngjashëm situatën. Kurti ka një mbështetje të jashtëzakonshme dhe të qartë pas vetes, dhe kjo do ta inkurajojë atë në marrëdhëniet me Brukselin dhe Washingtonin. Sipas saj, ai do të jetë i gatshëm të angazhohet në dialog, por më pak i predispozuar për kompromis, sidomos në marrëdhëniet me Serbinë. Pothuajse gjatë gjithë vitit të kaluar, Kosova ishte
me qeverinë në detyrë, pasi Kurti s'arriti ta formonte qeverinë e re pas zgjedhjeve të 9 shkurtit, çfarë edhe e çoi në proces të parakohshëm zgjedhor. Në këtë kontekst, Bieper thot se mandati i fortë i Kurtit nuk është thjesht një pohim i gjithçkaje që ka bërë qeveria e tij, por edhe ndëshkim publik i dështimit të opozitës për të mbështetur një qeveri të re. Gjatë mandatit të kaluar, Kurti akuzoi shpesh zyrtarët evropian për pozicionim kundër Kosovës dhe për koordinim me palën serbe kundër Kosovës. Bieber argumenton se autoriteti serbisë në Kosovë është dobësuar nga qeveria paraprake e Kurtit dhe më tej nga sulmi në Banjsk, ku dyshohet se ishin të përfshirë njerëz nga lista serbe. Kjo e lë Serbinë në një pozicion më të dobët negociues se sa ishte më parë. Sipas tij, nisur nga kjo, Homel sheh një status quo që sipas saj larg ideales, por realiteti më i mundshëm dhe përgjegjësia nuk bie mbi bashkësinë ndërkombëtare, dhe këtu nuk jemi ende. Serbia është e përfshirë nga protestat e brendshme antiqeveritare, ndërsa Kurti i porositi përfaqësuesit e shteteve të BE-s në Kosovë se mandati i ardhshëm do të jetë mandati i projekteve të mëdha infrastrukturore të orientuara drejt zhvillimeve të qëndrueshme ekonomike. Por në kohën kur paparashikueshmëria është bërë normë, asnjë datë saktë për formimin e qeverisë së re të Kosovës nuk duket e sigurt. Ankesat dhe rinumërimet e votave kanë ngadalësuar procesin e certifikimit të rezultateve të 28 dhjetorit, ndërsa ligji parashikon që zgjedhjet e presidentit të ri të Kosovës të kryhen deri në 4 mars. Nëse ky hap dështon, episodi mund të nisë sërish nga fillimi me zgjedhje të reja. Ky shkrim është realizuar nga Radio Europa e Lirë.